Lushtaku dhe zotit Adrovci. Po, mos ta kishëm këtë situatë, mos ta kishëm këtë situatë. Se tani po thuash beteja Ladrovci Lushtaku? Po, pikrisht. Domethënë shumë e rëndësishme është e boqe ta se Sami është i pakontestueshëm apo. Tani me të thonë që kushdo që vjen Sami kryetar, që çdo ta mpethojnë. Po, tash kjo ramis deve ka lexuar që s'është ashtu, se un jam. Tash kjo idea është si konga frim robotit. Kush o maj forti. Tash ky zotnia protagonist numër 2 po pinot. Po është, po tash do shta me zbut pak, mos ta bëna këtë zi. Edhe idea në qose PDK-ja, s'po ku për gjykimin tim, mendon që mund me gjetë kujdestar politik, administrator politik me emnin e kryetarit, në këtë vorbull të shtytjeve dhe plotësimit të egove kush o maj forti, është besoj është gabim me mendu që PDK-ja me gjithë respektin për figura që e në PDK, po më shkaboni Enver Hoxhaj, dhe si dështoj në këtë, na mostarojmë që zoti Krasniqi ko në rrugës e reformës, a i kanë dalë pi dorësh do Sokol Bashota, do që si patemna e zotnia Lipjan, Muja, në emrat e ri, Buja, pastaj, po, përgjithsisht, çka ka provu me dorëheqjen e tij u po që dështoj, është ajo reforma e Mirfield, edhe fryma e re, reformatore, progresive, që edhe pse i ki liderët për një meta, themi kështu, ma të fortit politik, padrejtisht ati ku janë, ti provon me kalu nga roli kujdestarit të thjesht në lider, gjo që su bokur me imli. E këto nuk e la zoti Ladrovci. Nuk e la se u kyç në myrë Nëse kështë e umbur zoti Ladrovci, zgjedhjet, a do jep të dorëheqje me emli? Nuk mendoj që do të mërinim deri situatën të jep të dorëheqje. Nuk to ishte presioni kaq i madh, se këtu kemi të bëjmë, unë pajtona me një vërejtim që boni pranvera, që t'jem edhe me shkurt. Do thot, në atë situatë, gjoja ma e mirë tani, tash mund të shihet nga militantët, nga ata që ja dojnë të keqen PDK-s, po nuk e din që kjo është e mirë, mund shihet që është si veprim i dopt para zgjedhjeve. Po është veprimi ma normal që ka mujt me bo me emli për me pështu partin. Kur ki të bëjsh me dy protagonista egocentrik politik, si zoti Ladrovci edhe zoti Sami Lushtaku ani, që i ngrejt pejt, se për Xhavit Alitin, Elmir Reqicën, e Azim Sylin e këta të fortit tjerë, nuk o që e pat problem. I neutralizoj disi dhe ardhen këta në krye. Gjallë që eshin. Kush më shumë e kush më pak. Dhe natyrisht që tani në atë situatë, kur mos mundesh me menagju dhe me kujdestaru, se s'po të ngojnë kushtimisht me thonë zancat e klasës, ti që është atë shune s'moj më konë kujdestari kësaj pune. Falni. Dhe natyrisht që kjo është seni maj mirë, gjoja maj mirë, që Memli ka mujtë me bo. Në fakt, unë e shoh si veprimin matë leadershipit Memli Krasniqit prej kohës është kryetari i PDK-s. Maj dinitozi. Mos të harrojmë një gjë që edhe Isa Mustafa ka dhënë dorëheqje pas zgjedhjeve. Po s'o ka rrethon anjet. S'është rrethon. S'o ka rrethon anjet. Po zgjedhje po veç ka dhënë dorëheqje Isa Mustafa. Ka dhënë dorëheqje pas. Po shkani tërheqje po. Ka dhënë dorëheqje që më shumë ka qenë tërheqje.